zbulojmë sa vrasi biznesmenës që në atje, pra po? Bajrit ja marrë me fajde, këte digi shkodrë. Po. Pra, me fajde. Kjo ka qenë biznesi kryesor. Biznesi kryesor. Vrasit edhe gjithë ato problemet e tjera i kam patur në betej për rivalitet. Dhe rivaliteti ati është për teritor. Është vërtet që në muajin maj të këti viti ka patur një marveshje në Shkodër mes grupeve kryesore që ishin përplasur Shkodër. Po. Pati dy muaj qëtësi, pati marveshje, vendosën i pat, dy muaj qëtësi në Shkodër, në kryet të dy muajve u vra Boran Berçana edhe Silvi Doci. Po. Ajo vrasje prishje ekulibra dhe ne jemi sot në të situatë. E para më vjen mirë, domethënë që është lexuar e studim, sepse është në ato kushte që ka qenë e vështirë të bësh të mbledhësh informacion.